Biznesi amerikan kundërshton vendosjen e taksës progresive. Në një moment kur Ministria e Financave po diskuton paketën fiskale dhe vendosjen e taksimit progresiv, Presidenti i Dhomës Amerikane të Tregtis shprehet se taksa e sheshtë është e dura për biznesin. I ftuar në emisionin Ora Ekonomi, Mark Crawford ka deklaruar se sistemi fiskal nuk duhet ndryshuar shpesh pasi ndikon negativisht tek investitorët. Për mua taksa e sheshtë është i mirë. Un jam pro tax zero, të kemi vetëm të vëshë. Sistemi taxës është, ku dhjën, 50%, 30%. Këta kuptohet parë se të shkoj në të investoj atje. Por nëse ndryshon gjithmonë pas investimi, këta është problemi më kërësore. Un jam për thjeshtim. Ndërkohë, në lidhje me krijimin e një burse në Tiranë, kreu i Dhomës Amerikane të Tregtisë Mark Crawford dhe konsulenti Berzh Mark Lekor shprehen se zgjidhja do të ishte krijimi një burse rajonale. Në mendimin tim, është më me interes për kompanitë dhe investitorët për të patur diçka më të madhe. A vendoset në Tiranë, Prishtinë, Maqedoni apo diku tjetër, ne na duhet që të mbledhim bashk burimet financiare. Nuk mundet të jetojnë të vetme. Un jam shumë i bindur që Shqipëria ka nevojë për këto capital markets, por jam i njëjtë jam i bindur që Shqipëria është mjaft i vogël për një bursë që është i veçuar. Përfaqësuesit e dy prej institucioneve me rëndësi në aspektin ekonomik e financiar, ndër të tjera ngritën edhe shqetësimin e nivelit të borxhit publik.